Thirrje për unitet të serbëve në rajon dhe për mbrojtjen e interesave serbe në moto një popull, një kuvend Serbia dhe Srpska kanë parashikuar një deklaratë e cila u miratua nga Serbia dhe nga entiteti Serbi Bosnia dhe Hercegovinas Republika Srpska me 8 qershor në Beograd. Në ata është të quajturin kuvëndi gjithë serbë, morën pjesë edhe pjestarë të kishët ortodokse serbe dhe të partisë më të madhe të serbëve në Kosovë, lista serbe, por edhe serbë të tjerë të rajonit. Shtetet e Bashkuara të Amerikës i shqetësoi ky organizim, i cili nga Rusia u përshëndet. Diplomati Wolfgang Petric, ish përfaqësues i lartë ndërkombëtar në Bosnjë-Hercegovinë, i tha Radios Europa e Lirë se serbët duhet të jenë të bashkuar vetëm në nëmbrellën e Bashkimit Evropian. Historia është shumë rëndësishme për ne europianët, kur gjermanët nazistë krijojnë një parlament gjithë gjerman, një lëvizje gjithë gjermane përfundon me luftën e dytë botërore. Nuk dua që kjo të ndodhë me serbët, u shpreh. Megjithatë, shumë serbë nuk mendojnë njësoj. Branko Radivojević, banori Banjalukës, shkoi në Beograd me 8 qershor për të mbështetur idenë e unitetit. Ata serbë duhet të jetojnë në një shtet, tha ai. Zveta Radulović, banore e Beogradit, ju bashkua turmës për të përjetuar sërisht energjinë kombëtare, tha ajo se besonte se e ka humbur. Për të hyrë në fuqi, deklarata e kuvendit gjithë serb do duhet të ratifikohet nga Parlamenti i Serbisë dhe ai Republikës Srpska brenda 90 ditësh. Dokumenti përbëhet nga 49 pika. Aty thuhet se populli serb përbën një etnitet të vetëm dhe që ndonëse përgjatë historisë populli serb ka jetuar në shumë shtete me emra të ndryshëm, ai ka të drejtë të ruaj traditën e tij të pasur. Disa besojnë se nëse ai zbatohet në përpikmëri, bashkëpunimi ndërmjet të dyja palëve do të jetë shumë më i madh dhe se Serbia do të rrisë ndikimin e Republikës Srpska rrjedhimisht në Bosnjë-Hercegovinë. Deklarata e përbashkët u miratua në kohën kur presidenti i Republikës Srpska Milorad Dodik i sankcionuar nga Shtetet e Bashkuara për mend mundësinë shkëputjes prej Bosnjës. Presidenti i Serbisë Vučić tha se dokumenti u përpilua në përputhje me rezolutat dhe me të drejtën ndërkombëtare dhe me marrëveshjen e Daytonit e cila u dha fund luftimeve të periudhave 92-95 në Bosnjë-Hercegovinë dhe ka krijuar dy entitete federale, Federatën Myslimane Kroate dhe Republikën Srpska. Vučić u bëri thirrje përfaqësuesve të Republikës Srpska të të gjitha problemet të zgjidhen në përputhje me marrëveshjen e Daytonit, ndonëse përsëriti se Serbia nuk do t'i lërë kurrë në balt serbët e Bosnjës. Disa e pan këtë qëndrim të Vučić si përpjekje për t'i qetësuar nacionalistët në Bosnjë-Hercegovinë. Në deklaratë përmendet që në vend të 9 janarit Republika Srpska të shënoi ditën e shtetësisë me 15 shkurt, njësoj si Serbia. Për disa serbë të Bosnjës, ky vendim përbën tradhti për 9 janarin, datë e shpallur jo kushtetuese për një fest të tillë në Bosnjë-Hercegovinë, pasi përkon me nisjen e luftimeve në këtë shtet në 92-shin. Ambasada amerikane në Sarajevo cilësoi deklaratën të rrezikshme dhe me plot gabime. Në një postim në platformën sociale Facebook, ambasada tha se Republika Srpska nuk është shtet dhe mund të ekzistojë vetëm brenda Bosnjë-Hercegovinës. Pika 11.14 i dedikohet Kosovës e cila në deklarat konsiderohet si pjesë e patjetërsueshme e Serbisë. Aty përmendet që serbët në Kosovë, si dhe të gjithë qytetarët e tjerë që janë besnik ndaj Serbisë, duhet të mbrojnë manastiret, kishat, pronat private, varrezat dhe objektet e tjera të rrezikuara. Flitet edhe për kushtet e patolerueshme të jetesës së serbëve në Kosovë, pa përmendur ndonjë fakt konkret, por për nevojën për krijimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Petric tha se udhëheqja në mbar rajonin udhëzohet që të mos marrë hapa të njanshëm, se do të rrezikonin arritjet pozitive në dialogun mes dy vendeve i cili ndërmjetësohet nga Bashkimi Evropian. Ambasadori amerikan në Kosovë, Hovenjer, tha se deklarata e 8 qershorit nuk përkon me qëndrimet e Shteteve të Bashkuara e as të vendeve të tjera perëndimore. Ndërsa ministri i jashtëm rus Sergej Lavrov nga Moska u tha pjesëmarrësve se Rusia nuk do të mbyllë sytë ndaj padrejtësive kundrejt popullit vëllazëror serb dhe tentimeve për t'i demonizuar ata. Diplomati Petric i hodhi poshtë pretendimet e Lavrov, nuk ka demonizim të serbëve, kjo nuk është rruga përpara. Ne në Europë duam vërtet të kemi marrëdhënie të mira me popujt e ish Jugosllavisë. Ne nuk kemi kundër marrëdhënieve korrekte me Rusinë apo me Kinën, mirë po serbët duhet të dinë që janë pjesë integrale e Europës, thaj. Serbia deklaroi se synon antarësimin në Bashkimin Evropian, por mban lidhje të ngushta me Rusinë dhe refuzon të sankcionojë atë, ndryshe nga bloku evropian për luftën e nisur në Ukrainë në 2022-shin. Petric beson se serbët nuk përfitojnë thuajse asgjë prej Rusisë, se bëjnë pak biznes me të dhe se janë larg në aspektin gjeografik. Serbia është pjesë integrale e historisë së Evropës,
kulturës, politikës europiane, thajë.